Presidenti rus Vladimir Putin tha gjatë takimit me kryediplomatin kinez Wang Yi se tregtia dypalëshe mes Pekinit dhe Moskës ka tejkaluar prishmëritë dhe se së shpejti mund të arrijë në vlerën e 200 miliard dollarëve në vit nga 185 miliard dollarë që ishte më 2022. I kënjështë më zhdjum. Presim një vizitë të presidentit të Republikës Popullore të Kinës në Rusi. Jemi pajtuar për këtë. Gjithçka po përparon, gjithçka po shkon drejt zhvillimit. Ne po arrim kufi të rinë, tha Zoti Putin. Zoti Wang i tha presidentit rus se marrëdhëniet midis dy vendeve i rezistuan trysnisë një situatë të paqëndrueshme ndërkombëtare dhe se krizat paraqesin mundësi të reja. Marrëdhënia midis Kinës dhe Rusisë, tha Zoti Wang, nuk nënkupton shëndrim kundër ndonjë vendi tjetër, por shtoi se Pekini nuk do t'i nënshtrohet trysnisë nga palët e treta, një deklaratë që shihet si goditje ndaj Shteteve të Bashkuara. Jemi të gatshëm të punojmë me palën ruse për të thelluar besimin e ndërsjell politik, për të forcuar bashkëpunimin strategjik, për të zgjeruar bashkëpunimin praktik të gjithanshëm dhe për të luajtur një rol më të madh në mbrojtjen e të drejtave dhe interesave legjitime të dy vendeve tona, tha Zoti Wang. Komentet vijnë mes shqetësimeve të Shteteve të Bashkuara se Pekini mund të ndihmojë sulmin rus kundër Ukrainës përmes furnizimit me armë. Kjo mund të përshkallëzojë luftën në Ukrainë në një konfrontim midis Rusisë dhe Kinës në njërën anë dhe Ukrainës dhe Aleancës Ushtarake të NATO-s të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara në anën tjetër. Presidenti Shi pritet të mbajë një fjalim pasheje të premten. Kievi thot se nuk mund të flitet për pashe me trupat ruse në Ukrainë. Kina është blerë si më i madhi naftës ruse, një nga burimet kryesore financiare të Moskës. Ditë më parë, sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken paralajmëroi për pasoja nëse Kina ndihmon sulmin rus kundër Ukrainës. Pas takimit me kryediplomatin kinez Wang, sekretari Blinken tha se Washingtoni është i shqetësuar se Pekini po shqyrton mundësinë e furnizimit me armë të Moskës, gjë që është mohuar nga Kina.